Gjenerali Amerikan Mike Barbero është në Shqipëri këto ditë. Ai është njëri ndër gjeneralit që ka stërvitur trupat e NATO-s në Irak, ka bashkëpunuar me generalit Jones apo Petraeus në të kaluarën. Megjithatë, për të folur pak për qëndrimin e tij në Shqipëri, ato çfarë ai do të bëjë këtu, bashkë me këto disa prej situatave që paraqiten në botë këto ditë, të cilat janë mjaft interesante. Ne kemi generalin këtu në studio bashkë me kryetarin e Partisë Republikane, zotin Fatir Mediu. Kënaqësi që ju kemi. Good morning. Thank you. It's a pleasure to be here. Zotë Mediu, po e nisim me ju sepse fakti që gjenerali është këtu me ne sot dhe do të ketë atë mëngjesin e punës që do të zhvillohet nesër, është sepse e keni sjell ju apo jo. Mund ta tregoni diçka konkrete pse ishte kjo domosdoshmëri për të folur për samitin e NATO-s, dashje për pastaj në këtë kontekst ku ndodhet bota sot. Së bashku me generalin jemi pjesë e një think tanku që trajton çështjet e sigurisë në Europën Juglindore, ku presidenti honorifik i saj është gjenerali Jim Jones, autoritetet ish ministrat mbrojtjes dhe autoritetet nga rajoni. Gjithë ideja është që diskutojmë për çështjet e sigurisë, të cilat janë shumë të lidhura edhe me probleme tjera siç është energjia, ekonomia e kështu me radhë. Dhe mendoj se si një vend antar i NATO-s ne duhet i marrim çështjet e sigurisë në mënyrë shumë serioze. Ju kujtohet para disa kohësh ne zhvilluam një takim me generalin Jones dhe nesër do të kemi një takim me deputet, ministra dhe ish ministra për diskutuar rreth samitit NATO-s, zhvillimeve në Irak dhe në Iran. Arsyeja është sepse mendoj që samiti i NATO-s ishte një samit jashtëzakonisht i rëndësishëm që përcaktoi disa piketa dhe detyrime që ne si klasë politike shqiptare duhet të njohim. Çështja e Irakut dhe Iranit padyshim që ndërlidhet me ne për faktin sepse ne kemi qenë nga kontributorët e parë si vend dhe Gjeneral Barbero ka pas mundësinë që të njihet edhe të punojë së bashku me ushtarakët tanë kur kanë qenë në Irak. E për më tepër, domethënë mendoj që kjo situatë që është krijuar tashmë është një situatë që duhet të ketë edhe vëmendjen e Shqipërisë. Nuk mendoj që jemi të imunizuar. Çështjet e sigurisë janë çështje jo thjesht lokale, janë çështje globale. Dhe për këtë do të kemi ftuar një nga autoritetet që ka e njeh mirë situatën në rajon dhe NATO-n, siç është Gjenerali Barbero. General, if I may ask you, do të pyes generalin, ti bëjmë pyetje anglisht, do të përkthej për të ndërkohë që e bëjmë këtë intervistë, po do ta pyes lidhur me situatën që është krijuar pikërisht tani pra në Irak dhe Iran. Pas sulmit dhe vrasjes së generalit Soleimani në atje. How do you interpret what happened? This is the first time the U.S. has killed a foreign general since Yamamoto in World War II, and then you go and you strike this man, and this happens. Was this a plan, or was this some reactionary? And is there a way out of this? What happens? Well, he was well, first of all, before I start, I was the NATO commander in Iraq, and under my command I had a detachment of Albanian soldiers. So I'd like to express this morning how well they performed, and I was proud to serve with them in Iraq in a very difficult time. Gjenerali ka qenë në komandë në Irak, edhe ndërta ai ka patur edhe ushtar shqiptare dhe do të shprehej se sa mirë ata kanë performuar pra gjatë kohës që kanë qenë atje, dhe kjo është një mundësi për ta lëshuar këtë. Back to your question, Qasem Soleimani was more than just a general. Soleimani ishte më shumë se sa një general. He had control of their policy outside of Iran. E kontrollonte politikat e Iranit edhe jashtë vendit. There was fighting and instability. He had his hands into it. Ai kishte duart në shumë nga vendet e tjera ku kishte destabilitet pra. He was a combination of foreign minister, commander in chief of the forces. Ishte pak ministër i jashtëm, pak komandant i përgjithshëm. All these militias in Hezbollah, Kataib Hezbollah, all answered directly. Kishte pasur marrëdhënie me Hezbollahun edhe të tjera grupe milicie të cilat i përgjigjeshin atij. And he was a designated terrorist by the United States government and other international agencies. Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe të tjera trupa ndërkombëtare e konsideronin Soleimani një terrorist. And his forces, and he designed these attacks several weeks ago in the Arabian Gulf on internationally flagged tankers, on Saudi Aramco, and the shooting down of one of our drones. Ishte ai që i disenjoi disa prej sulmeve që u bën në gjirin persik disa kohë më parë, madje edhe rrëzimin e një droni amerikan ishte pikërisht ai që e kishte sulmin rafinerinë Aramco. And finally, he was on the street as these Kataib Hezbollah militias attacked and tried to breach our embassy in Baghdad. Dhe ishte pikërisht në rrugë atje ndërsa po mundoheshin që të sulmonin ambasadën tonë në Bagdad. And an embassy is sovereign territory, and we've had bad experiences with our embassies in that part of the world being attacked. Duke qenë se ambasada është një territor sovran, ne kemi patur përvojat jo të mira në të kaluarën me ambasadat në atë
zonë të botës. And he had been designated for when I was in Iraq, 2007, as a target that we were going to either try and kill or capture because he was directly attacking American forces. Dhe pak të që nga koha që unë kam qenë në Irak në vitin 2007, ai ishte përcaktuar si një shënjestër pra për të vrarë që në 2007 për shkak të asaj që ai bënte. So he had killed or wounded 700 American soldiers using the weapons and forces that he controlled and equipped in Iraq. So he has a history. Ai ka vrarë dhe plagosur rreth 700 ushtarë amerikanë duke përdorur mjetet që ai dispononte në Irak, kështu që ai kishte një historik pra. And at a strategic level, America had lost the ability to deter attacks because we let these other attacks, the tankers, Gulf on Saudi Arabia, we let them go unanswered. Dhe Shtetet e Bashkuara kishin filluar të humbisnin si thua aftësinë për t'u përgjigjur këtyre sulmeve sepse I kishim lënë disa prej tyre pa një përgjigje. So this attack on Qasem Soleimani eliminated an internationally known and recognized terrorist. Sulmi eliminoi një terrorist I njohur ndërkombëtar. He was a source of instability across the Middle East. Ishte një burim destabiliteti në Lindjen e Mesme. And he had been responsible. He had literally had American blood on his hands. Dhe ai kishte jo në mënyrë figurative, por të vërtet kishte gjak amerikan në duart e tij. And he got careless. He's very clever and very smart, but he got careless and presented himself as a target where we could minimize civilian casualties and the decision was made. Ishte shumë I kujdesshëm përgjithsisht dhe I zgjuar, por në këtë rast u treguai pa kujdesshëm kur e paraqiti veten si një objektiv I sulmueshëm pa shkaktuar dëme dhe të vrarë të tjerë, kështu që ne e morëm këtë mundësi. So we expect counterattacks and actions from Iran. We've seen them overnight with rockets attacking our bases. Po presim tani edhe një kundërpërgjigje nga Irani, siç qenë këto sulme me raketa ndaj bazave tona në Irak gjatë natës. America is not at war with Iran. However, Iran has been at war with the United States for 40 years. Amerika nuk është në luftë me Iranin, por Irani nga ana e tij ka qenë në luftë me Shtetet e Bashkuara për 40 vjetet e kaluara. Dhe nëse do të kemi një përgjigje, besoj më ndihmon që mos të marrim dhe shumë kohë. Nëse do të kemi një përgjigje nga Irani. So if we're going to have an answer from Iran, if they strike back. Amerika është përgatitur edhe për këtë gjë. Are you prepared for that? We're prepared. I'm guaranteed our forces and assets in the Middle East region are prepared. However, Iran has a very wide international network of terrorism and terrorists, so they will try to find a soft spots and soft targets and try to strike at American interest, I think globally. So last night was not the final act. There will be other attacks. Amerika është gati të paktën në objektet dhe në trupat që kanë në Lindjen e Mesme, megjithatë Irani ka një rrjet ndërkombëtar të global të terrorizmit, kështu që ne presim që goditja mund të vijë në vende të tjera dhe në kohë të tjera. If I might just add something shortly. Nëse kujtohet më shumë se një vit më parë, do të thonë ka qenë një tentativë për një sulm terrorist dhe këtu në Shqipëri. Prandaj Shqipëria mori dhe vendimin për largimin e ambasadorit të Iranit edhe një pjesë tjetër të personelit. Pra, ajo që ka thotë Gjenerali Barbero, çështja nuk është vetëm në Lindjen e Mesme, por veprimtaria që Irani ka kryer edhe në vende të tjera, ose një tentativë kur rezistenca iraniane e zhvillonte aktivitetin në Paris, po ashtu një tentativë e tillë për të krijuar një akt terrorist në aktivitetin që ata kryenin. Nëse do të përshkallëzohet ky konflikt apo që sapo ka nisur, Shqipëria preket prej kësaj sepse ka shumë njerëz që edhe amendsojnë këtë gjë, ose deri diku thonë është një konflikt që është atje larg, nuk na përket ne. Si do ta përkthejmë në interesin tonë natyrisht? Nuk mendoj që është larg. Fakti që unë përmenda tregon një interes të zgjeruar të Iranit edhe për sa atë që ka ndodhur në Shqipëri, prezenca e opozitës iraniane këtu na bën në një lloj mënyrë target, por duke qenë vend antar I NATO-s dhe një aleat me Shtetet Bashkuara të Amerikës, padyshim që edhe kjo është pjesë e konsiderimit, do të thonë për pak të mënyrës si është shprehur leadershipi iranian në raport me vendet partnere apo antare të NATO-s dhe partnerët e Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kemi ndjekur pak edhe lajmet që vinë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, ka dhe atje një debat politik që po ndodh. Ndërkohë demokratët nuk janë as të kënaqur me sa ka ndodhur, e quajnë impulsiv zotin Trump edhe mendojnë që ai e bën këtë edhe për arsye të tija të interesa politik. Megjithatë, unë do ta pyes generalin nëse Shtetet Bashkuara të Amerikës, ai parashikon që Shtetet Bashkuara të Amerikës do të përfundonin duke pushtuar
Iranin në një alternativë të mundshme. Do you see the United States going into Iran in a possible, invading the country? Would that be? No, I do not. I mean, I know they don't want it. People don't want it, but there's no support for that in the United States. We're not. President Trump has declared the end to these forever wars, and this would be a forever war. Presidenti Amerikan Trump pra ka deklaruar se nuk do të ketë më nga këto luftra të pambarimta, dhe kjo do të ishte një luftë e pambarimt, dhe nuk ka mbështetje në Shtetet Bashkuara të Amerikës për të hyrë pra në Iran e për ta pushtuar vendin ashtu. I think we're prepared to continue the policy of maximum pressure on Iran on the regime, and also to try to work through intermediaries to bring them to a table so we can reopen discussions. Ne do të përdorim presionin mbi regjimin në Iran atje, dhe do të mundohemi që me aktorë të tjerë ndërmjetës të cilësim ata në tryezën e bisedimeve. And work with our allies in the region and with NATO to try to contain Iran. Iran is Gjithashtu ta përmbajmë Iranin bashkë me NATO. Again, Iran is the greatest source of instability in the Middle East and North Africa, period. Sepse dua ta përsëris këtë që Irani është burimi më i madh i destabilitetit, qoftë në lindjen e mesme, qoftë edhe në Afrikën Veriore. So we will defend our resources and our people, but I don't see a Ndaj ne do të mbrojmë burimet tona dhe njerëzit tanë, por unë nuk e shoh të mundshme një përshkallëzim të kësaj. Jo, në fakt presidenti Trump deklaroi që mund të ishin ndoshta pjesë të sulmit, të një sulmi të mundshëm amerikan, edhe objektet e kulturës iraniane. Dhe kjo u kundërshtuar shumë edhe nga UNICEF, edhe nga vetë amerikanët gjithashtu, pra u pa diçka jo pozitive. President Trump mentioned possible attacks on cultural sites at some point, which was He was serious about that? I heard he said that as a soldier, and we follow the rule of armed conflict. It is against our rules to attack cultural sites. Unë flas si ushtarak tani, dhe ne si ushtarak e kemi ndaluar pra që në raste të konfliktit të sulmojmë mbi zona të vlefshme kulturore. There's a difference between tweets and policy. Ka një ndryshim midis Twitterit dhe politikës. Dje ai do të thonë sqaroi dhe pozicionin në raport me këtë çështje, do të thonë edhe tha që padyshim që unë do t'i shkoj pjesë legale. Ai do ndjeki, si thotë. Okej, po kisha edhe një pyetje tjetër. Me që jemi këtu, flasim pak edhe për rolin e NATO-s. Roli i NATO-s pas një samiti që ishte i fundit që u mbajt pak kohë më parë, evidentohet si i rëndësishëm edhe një herë tjetër. Mund të flasim pak për rolin që ka NATO sot. There was a lot of talk about NATO. There was some attacks on NATO in the past years. Right. You know, I mean, is it still relevant? Is it worth it? But let's talk about, in this context, global context right now, about the role of NATO, the importance of this alliance. Well, I think this demonstrates the absolute importance of NATO. I'm a big believer in NATO. I was a NATO commander in Iraq for 17 months. Si komandant i NATO-s në Irak, unë jam një besoj shumë tek NATO, dhe kjo situatë dëshmon edhe një herë tjetër për rëndësinë e kësaj aleance. And here you have a rogue state that is attacking interests of nations in the region and some NATO member. Ja ku keni tani një vend si Irani, i cili sulmon interesat e fqinjve të vet, edhe disa nga vendet e NATO-s gjithashtu. And now's the time for NATO to realize that this is a threat to the individual members of this alliance, and to form and together and to do what it's done in the past and present a united front. Dhe kjo është një kohë për NATO që të shikojnë se si kjo është një kërcënim për secilin nga anëtarët, e duhet që të formojmë një front të përbashkët pra për të kujdesur për këtë siç kemi për në të kaluar. And NATO has been one of the most successful alliance in history and will be indispensable moving forward. NATO ka qenë aleanca më e rëndësishme në histori, dhe ndërsa shkojmë përpara, roli i saj është i pakomprometueshëm pra. And we need good friends and members such as Albania that gives more than it takes in NATO. So dhe na duhen edhe antar të mirë, pra siç është Shqipëria, të cilët japin më shumë se sa marrin nga NATO. Jetojmë në një botë të sigurt? Do we live in a safe world? We live in a complex world. It's very interesting, challenging, and dangerous. Është një botë e rrezikshme, është sfiduese gjithashtu. And you have to be prepared to respond. Dhe duhet të jesh i gatshëm për të përgjigjur. What does it mean? What does it mean? To be prepared to respond. Çfarë do të thotë jemi përgatitur? If you cannot appeasement or surrender is not a policy that works in this world.
And Të dorëzohesh nuk është një politikë e cila funksionon në këtë botë. you have to protect your interests and But your friends. Ti mbrosh interesat e tu dhe duhet të mbrosh miqt. And that's what I foresee in the future for the United States. We'll continue to protect our interests, protect our friends, and most of all, protect our forces. Kështu që ne në të ardhmen si Shtetet Bashkuara të Amerikës do të bëjmë këtë, do të mbrojmë interesat tanë, do të mbrojmë miqt tanë, do të mbrojmë mbi të gjitha ushtarët tanë. As Albanians, I think security is not cheap and it's not for granted, so we Right. should Siguria pra nuk është e lirë në terma monetar dhe nuk është e garantuar asnjëherë. Atëherë zoti Midiu, çfarë do të ndodhi edhe një herë tjetër nesër? Besoj që do kemi bashkëbisedim, do thënë ardhja e autoritetet amerikane apo dhe autoritetet e tjera her pas here për diskutuar me klasën politike shqiptare rreth çështjet e sigurisë, mendoj që na ndihmon ne për të pasur një kuptim më të drejtë për sfidat që kemi. Siç e thash, nuk janë thjesht sfida, do thënë ushtarake, por janë sfida në të gjithë sektorët. Për herën e fundit ne diskutuam për sa i përket të rrjetit sigurt 5G, 5G, e cila është një nga sfidat më të mëdha, qoftë jo vetëm për Shtetet Bashkuara, por dhe vendet anëtare të NATO-s. Për herë të parë në summitin e NATO-s u diskutua rreth mundësive që ofron marrëdhënia me Kinën, por dhe çështjet dhe sfidave që ka, dhe një nga sfidat është 5G-ja, sektori energjetik e tjera me radhë. Pra një kombinim faktorësh të cilët padyshim duhet të vinë në qasje më drejt nga ana jonë. Ne vit pas viti organizojmë edhe në Armed Service Committee në Senat një forum të diskutimit për Europën juglindore për çështje të kësaj rëndësie, siç ka qenë rreziku i ISIS, cyber security, influenca ruse, geopolitika në Ballkan etj. Dhe mendoj sa më shumë kuptim kemi rreth kësaj çështje, aq më të përgjeshemi në raport me interesat tona kombëtare, por dhe aq më të vlefshëm si partner të NATO-s. Shkëlqyeshëm zotrin, shumë faleminderit për kohën sot mëngjes. General, pleasure having you here. Thank you very much. Thank you. It's my pleasure. Faleminderit.